Kryeministri Edi Rama po vijon turin në promovimin e projektit për 100 fshatrat. Stacioni Randës i shefit të qeverisë ishte Nivica, e cila sipas tij është një perlë që ka çfarë të ofrojë. Programi 100 fshatrat ka si synim për qytetin 2400 vjeçar të Nivicës që përmes kujdesit dhe investimeve të kthehet si pikë referimi për turizmin. Duke listuar potencialin e zonës, kryeministri Edi Rama ju referua një artikulli të Washington Post, i cili përshkruante sipas Ramës bukuritë dhe asetet e paprekshme të kësaj zone. Rama theksoi se kjo nisëm do të sjellë vëmendje të madhe për fshatin dhe zhvillimin e agroturizmit. Ai tha se Nivica është një vend i cili njihet për namin e mikpritjes, ndaj sipas tij tani është koha për të filluar një investim në këtë zonë.